stoik në këndin e kuzhinës, unë dhe Florenca po ju presim pas hapësirës publicitare për të përfunduar recetën e parë, e cila tashmë është bërë gati, dhe për të startuar, për të nisur, lasim shqip, sa të mundemi, recetën e dytë. Tani, biskotat janë bërë. Po. Po s'kanë përfunduar akoma, se kanë janë dy procedura. Po. Ja, ti ke kemi. Do t'i bëjë unë tani, ti shikoni dhe juve. Do të vendosim të të gjithë gropësat nga pak çoko krem. Do të duhet dhe një lukë tjetër për të ndihmuar. Po, ja, mbaj pak atë të marrë lukën tjetër unë. Po, se mbaj edhe këtë unë, s'ka që. Ja. Sa të bjerë, se pasaj këtë jënë të ngrota dhe shkryjet, po. Po, ja, ja. Më jep mua. Më jep një pikujë mua. Dhe shtojmë nga një pikë. Çoko krem. Çoko krem. Sepse ka brënda çoko krem, sa të duash. Tani, unë do të them, sa të barojmë, do të them edhe njëherë qëfar kemi bërë dhe si kemi bërë. Sepse, unë mendoj që këto janë biskotat më të thjeshta që egzistojnë në botë. Dhe më të shishme, mendoj. Dhe, ja, të ta ja verdiktin pas pak unë. Se gjithmonë thjeshtësia është të bukur dhe shishme. Jam dakord me ty. Por, për bërës, më pak për një recet nuk mund të gjenit, sidomos një mbëlsirë, sidomos një biskot. Vetëm tre përbërës, çoko krem, vez dhe miell. Ja ku të proj dhe për ty, Alban. Shikon ti. Me kast e lashë, se mund t'ja kisha vendosë. Po, lere, lere, t'ja të punë, se të të proj, pa, me kast. Po, pëse se lashë me kast, më thash, Alban e ka qeftë, dhe të hajë. Ja. Shisa të mira të bukra, unë ti vendosë këtu, ti vazhdo ha. Kjo nuk është nga, ti nuk e ke marrë këtu nga jo, pjesa e vezve, jo, që kanë dalë me salmonelja, nuk e. Jo, që lidhje ka? I vendosë këtu bukur e bukur. Njëm, njëm, njëm. Edhe një këtu sipër. Dhe janë shkëlqyshëm. Të bukrat e dheot. Të bukrat e dheot. Të bukrat e dheot janë ba. Po. A ka njëri në këtë botë që reziston çoko kremit dhe çokolatës, si do mos çoko kremit? Nuk e di. Kam përshtypin që jo. Me gjitha të, ja tek janë biskotat më të thjeshta që mund të kishit bërë ndo njëherë. Ma jepni pak grafiken e kësaj recete, për të kuptuar se sa të thjeshta që janë. Super të thjeshta, por shumë të shishme. Shtu që më jepni grafiken e biskotave me çoko krem, ja të kështë, janë përdorë 200 gram çoko krem, 100 gram miell, 1 kokër vez, 10 gram lajthi. Kaq. Kaq. Asgjë më shumë. Lajthit janë për dekor në fund, kështu që me tre përbërës e kemi realizuar biskotat me çoko krem. Në YouTube keni mundësi ta ndiqni të përfunduar recetën nëse e keni humbur gjatë proceset të gatimit, unë i kaloj këtej, sepse kemi një tjetër recetë. Që do bëjmë, Florenca? Dhe doja të thoja për biskota, pse të humbin kohë të meren me çoko kremin. Merë pak miell, çoko krem dhe një vez dhe bëj biskotra dhe të bukra, dhe të shishme dhe të shëndetshme. Jam shumë dakord me ty, më pëlqen shumë kjo mënyrë realizimit të biskotave, shumë e thjeshtë dhe shumë e shishme. Po. Tani e kthejmë vëmendjen tek receta e dytë. Kemi prapë një recetë interesante, edhe kjo nuk është se ka shumë përbërës, por thjesht janë erzat që duket sikur janë shumë, por dhe kjo ka shumë pak përbërës. Do me thënë ka bulgurin, mishin e grirë, vezë dhe qepët. Pastaj, ato janë pjesë erzash që nuk futen në atë përbërësit kresor. E kuptoj. Po. Tani, ne do bëjmë pra qofte me bulgur, dhe me mishë të grimë, për qofte sigurisht me bulgur. Kjo është, le ta themi, emërtimi kryesor i kësaj recete. Do bëjmë vetëm qofte, sepse të qofte, kur të realizojmë në fund, mund të shoqërohen me oriz, mund të shoqërohen me shumë produkte, me makarona, me patate, me sup, me qëfar të duan. Dhe po të fillonim t'i bëni me gjithë shoqëruesit i bëni. Jo, unë kam zgjedhur një shoqërues të vogël. Ashtu, kam zgjedhur, jo, në fund të dekorit pjatës. Në rregull, atë. Asgjë tjetër. Më jepni grafikën, ju listoj përbërësit dhe fillojmë. Atëherë. Qofte me mish e bulgur, për të realizuar këtë recetë ju duhet 300 gram mish i grirë viçi, 150 gram bulgur, 30 gram do tjetë buk e thërmuar, një thelpi hudhër, një kokër qep, 2 vez, majdanoz, të thatë, vaj vegetal, krip, piper dhe rigon.
Unë këtë pojtë fiksë. Që zhurë, Malban? Po, shi. Shi? Po, me gjyma. Jemi afër dajtit, ne. Ua. E ndihem më shumë. Ua. Dora vizët njësoj si që bëjmë mbëlsirat. Mos u qudisni. Jo, së qudisni fare, tashmëja kemi marrë dorën, për gjithësisht recetat e tua filloj me të rralë. Pastaj, se kush rrihet, se shtjetër qështje. Do të hedhe dhe qepën, dhe do t'i përzi mirë e mirë. 4.000 vjeçare është bulgur. Jo, jo. Tha se ishte kjo 4.000 vjeçare, thash qatë për Dalbani. Do t'hedh bukën e thërmuar? Që në Mesopotamia është gjetur për herë të parë, dhe më thënë nga arkeologët, sigurisht, shenjat e para të bulgurit. Fakt, bulguri është një, si ta shpjegoj, unë da më thënë tani, është një loj, është një miksim, faktikisht, disa loj grurë, ashtë të cilët nuk gatuen totalisht, pra punohen me avull, por thyen. Se nga fjala bulgur, dhe më thënë nëse merë... Grurë është, grurë. Një form gruri, sigurisht, është, por nëse merë në të shkuarën, për shëmull, plegë e plasë, që do të thote plasë arritur nga këtu ka njësur e gjitha se rrihet, është i rrahur, dhe pastaj pak i përpunuar, dhe vjen në këtë loj forme, që është një ndër produktet më të shëndeshme. Dhe ka disa dimensione për masa, po, e vërtit, ka të imët, ka të madhë, ka dhe disa ngjyra, do më thënë ka edhe më të zbartur, ka dhe të më të errët, edhe më të verdhë. Ka disa ngjyra. Kjo varet nga gruri, nga lloji i grurit. Këtu kam pak krip edhe hudrën të cilën e kam shtypur me mjetin shtypës. Ju mund ta shtypni si të doni juve, në Havan ku të doni, mund ta shtypni. Mjafton që të jetë e shtypur, që lëngjet brenda hudrës të dalin dhe t'i shijojmë në qofte. Okej. E përzjeva tani do të hedh bulgurin. Bulgurin, po. Që un bulgurin e kam vendosur thjesht në darke në ujë dhe ai është i bëri gatshëm. Do me thënë për t'u gatuar. Në këtë rast do gatuhet duke u skuqur. Në rastet të tjera, ju mund të bëni supra të ndryshme, pilaf me bulgur, mish me bulgur, si të dëshironi juve. Bulgur me bulgur. Po, dhe fëmijët kanë filluar ta pëlqejnë. Kush ka filluar ta përdori në familje, fëmijët kanë filluar ta pëlqejnë. Tani do të hedh mishin. Mishin e ka marrë mishviqi. E kemi thënë, të muaj. E kemi thënë, këshu që... E largojmë dhe këtëm. Në fakt me që thej që për bulgurin që është mirë që e kemi në shtëpi dhe kanë filluar ta konsumojnë, edhe fëmijët është shumë mirë që e konsumojnë. Sepse, vlerat që bulguri ka, ose më sakt që jep trupit ton, janë shumë të rëndësishme. Konsumimi ti në mbron zemrën, ka një ndikim shumë pozitiv në kundër më sakt së mundjeve kardiovaskulare, përmirëson qarkullimin e gjakut. Po. Kështu që ti jeni parasysh se sa mirë bën. Edhe është një produkt që të ngop. Të ngop edhe humbet pesh. Dhe gruri është gruri cilësis parë. Nuk mund bëhet me çfarë do lloj gruri. Po e hedhë majdanos, majdanos të thatë. Do të hedhë edhe rigon. Prodhuesi më i madh i bulgurit sot për sot në botë është Turqia. Po. Piper, do të hedhe dhe vaj, i cili shërben për ti lidhur vajulliri këto qofte. Dhe jemi gati, pasi unë të punoj pak brumin me dorë, gati për ti skuqur. E patë sa të thjeshta janë, thjesht përzini për bërësit, bëni brumin dhe filoni skuqini. Formën e qofteve jepja një si të doni, unë do t'i bëj pak petashuqe. Ju mund t'i bëni në forma nga më të ndryshme, si të dëshironi jo. Bulguri është zëvëndësusi më i mirë i orizit, që ta dini. Ka njërës të cilët nuk e preferojnë orizin, ose që nuk duan të konsumojnë shumë, se në fund të fundit është një form karbohidratit, dhe kure te pronë, sigurisht nuk është mirë. E në fakt, ndjes, bulguri ju ndimon shumë që ta zëvëndësoni, pra të jetë një altenim shumë i mirë për si zëvëndës i orizit. Forcon kockat, pse sepse mban element të cilët kanë përbërje të lartë me kalcium. Edhe ju ndimon në forcimin e kockave. Ndimon shumë në rregullimin e sistemit imunitar, por mbi të gjitha, se unë e di që ka shumë njerëz të cilët vuajnë nga diabeti, dhe kjo bulguri është një zgjidhje shumë i mirë, sepse realisht ndimon njerëzit të cilët
vuajnë nga diabeti. Qoftë edhe për shkak të vendosjes së këtij produkti në dietën tuaj, normalisht zëvendëson disa produkte të cilat mund t'ju ndikojnë negativisht ju që keni diabet, por edhe në vetvete bulguri realisht ka efekte shumë pozitive në trupin e njeriu për gjithë ata të cilët vuajnë nga diabeti. Tani, ambisat po të duan i lyen qoftet në miell, të bëhet ai veprimi tradicional, por mua nuk më pëlqen sepse më bën pis vajin. Kështu që unë do t'i skuq kështu siç janë. Dhe do t'i bëj pak petashuqe. Tani që po i shoh. Edhe biskotat si qoftë i bërë. Mua më pëlqen qoftë të jenë në këtë formë. Ka dhe formë të stërgjatur, si të dua, mua më pëlqen gjithmonë kjo forma. Ka dhe rumbullake. Rumbullake është pak më lodhshme se gjatë skuqjes do fillosh gjithmonë të rrotullosh. Po edhe rrezikon më së shumti që ta kesh të ri pak e pas skuqur në brendësi. Po brenda, pikërisht. Ndërsa kjo lloj qofte e bërë në këtë formë, është e sigurt që dhe pjesa brenda skuqet totalisht. Alban, mund të qëndrosh pak aty pranti, të merresh me qoftet? Tjetër. Unë dhe qoftet. Po. Ta kam bërë gati atë pjatën. Pas kam dhe dajtë jakon. Ne i skuqim. Po. Tani, nëse doni mund të ambushni me vaj, në totalisht të gjithë, po, kam përshtypje nuk ju kom benjo. Qa për hanë, Alban? A lajthit. Po, zoti madh, shpas kërë. Dhe me kisha këtu afër, që të bëjmë, marove pun me lajthit ti. Po, po, mbarova. Nuk besoj që njerëzve ju konvenion që të kenë të ambushin të gjithë me vaj, se vaj është bërë më shtrejnë se shampanja. Nuk po përnë punë, kemë të të pjeru. Po, merë një të pastër, se kemi plot. Po, sa të duash. Të rëtulloj këtu. Ja dhe kështë, të rëtulloj dhe këtë, ja dhe kështë. Dhe jo rrim gati tani qofteve që të skuqen, ashtu si shduhet, dhe ham lajti. Ta ju, do kompesohem që po rri këtu. Po, pa tjetër. Vetëm më thuaj sepse do të shofim ngjyrën. Po, jo, të skuqen edhe pak. E, se, duke qënë se është bulguri në mes. Po, bulguri është i bërë. Jo, nuk e dalloj do të ngjyren, se të si do tjetë ngjyra. Po, kuptoj, po. Ja, pak më të erta, pak më të erta. Pak më të erta, okej. Bëjni këtë veprimin tani, se... është njësoj, si që bëjmë vezën sy. Ti edhin vaj si, për ose gjallë. Ja haruam shien dhe vezës sy. Vajta në një dyqan, edhe... Pash, vezë mu duken të mira këshu nga pamja. I thashtu sa e keni një kokër 600 lekë, ta. Do me thënë 60 lekë të... 60 lekë. Një kokër? Një kokër. Nga kishtë ardhur? Nga Skandinavia? Edhe unë i thashë, po 60 lekë, i thashë, unë që shkjo vezë 60 lekë, i thashë? Ka qenë vezë truci, po ti nuk e dhije. Jo, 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 vezë ishte vezë nga këto, që kanë gjyrën që këshu asë të bardhë, asë kafe. 60 lekë. Po, 60 lekë, tha. Pa ju dridur qërë piku fare. Shok edhe shoqi që jeni duke më ndjekur, ka ardhur koha që edhe pse jemi në pallate të fillojmë të rrisim pula. Po. Nëse duam vezë. Afër atij që ne këndojnë dy gjela mëngjes për mëngjes. Ka filluar ti mbaj njerëzit se nuk ka. Çfarë do bëjnë? Vendosin pula. Edhe diskutonim të gjenim se kush e ka marr, kush i ka marr. Po më çikon ja blej vezën. Jo. Apo gjeli nuk bën vezë, më bën pula. Të ku ka gjel ka dhe pul. Po pra, pikërisht pra të doja të thoja. Dhe zbulon gjeli me këngën e ti. Po si këndon gjithmonë në të njëjtë në orë, në 5 të mëngjesit? Po tani... Është e çuditshme, ha? Më falë për reca, gjel he sapi, dhe më thënë këtu muhabet ka patur gjithkonë. Tane, më thua e pak për qofte ti, mua se unë... Ja, ato të dyja janë bërë. Janë bërë, oke. E marim qoften, e heqim, e marim dhe qofte nëmër 2. Nuk e grim, po e heqim. E heqim, jo. Të mira, sa të mira janë. Shumë të mira. Shumë, shumë, shumë të mira. Oke. A të t'i haj val gresa që kam tëftua vetëm pas pak... Po pëse mos t'i haj gresa? Pëse mos t'i haj në fund fundit gresa? Po. Gresa që t'i haj vjen vetëm pas pak në program, për këngën e saj të re, për rikthimin e saj në muzikë, Po Lamberti që vjen në fund të programit, kjo nga Gjiu,
Ja, qoftet. Apo ti mbaj me të mira, unë t'ju jap vetëm pjesën e ëmbël. Po ato janë pak. Po. Okej. Ato janë pak, more Alban. Po ti kombinojnë mi të dyja? Po, i kombinojnë, po. Unë po heqe dhe të dyja? Heqe dhe ato të dyja, janë bërë, Alban. Ti jeshe sigur për atë. Jo, po, nuk. Rotullo dhe ato të tjerat. Rotullojmë dhe këto të tjerat. Ja, ma ti kjo u bërë, pa ka shumë. Jo, kjo që ka shumë. Pa ku mas është bërë, ja. Në samë. Sa të mira, të dy me një të folur. Po, normale, se shi sa të mira janë? Po. 57 është ora. Po, ja, ja, i mbarojmë ne. Si më ikën kjo koha në guzhin, nuk e vidëm. Nga që të pëlqen shumë. Po, pra, po, jo se pjesa fitës të pëlqen, se dhe atë e bën shumë mirë. Shumë më pëlqen edhe. Edhe kam dëgjuar të gjithë të ftuarit që thonë që kur largohen, sa rehat jemi me Albanin. Do me thënë të kryon letësia. Se kanë nga Albanin, mi e kanë nga divani. Sa i rehat shumë është divani. është divani i rehat shumë. E se ka dhe shumë jastishe, në fakt. Për i tani ta krej kështu, i kontrolojmë. Jo, kontrolojni. Po. Po kjo? A thua? Jo, edhe pak të ajo, edhe mund t'i eqësh ato të treja pastaj. Aha. Ndërko, të gjitha këtë të t'i bëjmë? Po, i bëjmë Albanin. I bëjmë, ja. Sot i madhë. Ja, dhe unë i mbarova këto, thjesht do t'i vendosim, pastroj pak duart. Mirë. Ja. Apo ju pëlqejnë qoftet tona? Kam përshtypjen se po. Pse? Po sepse janë të shishme. E pare herë se jemi duke i bërë ne. Me kjo është fakt. Por përveç kësaj, janë të shishme dhe janë shumë të thjeshta për të realizuar. Tani, mund të thuash në një gjëti, ndërkohë të mere mund. Kjo ishte, mund të thuash në një gjëti, ishte, mbaj i qik njerëzit me gajret. Po, pra. Dhe me muha bet, sa të mbaroj me qoftet. Sa të mbaroj me qoftet. Do thoni, ju mirë që do të mbaj me muha bet, për që muha betit i mbaj. Po, e gjendi, e gjendi. Për të folur, lëre po se pyet. Po, pra. Qiko, për te shakave, në realisht më duhet ju rikthej edhe njëherë në vëmendje recetën e dytë që realizojmë, pra praktikisht qoftet me bulgur, ju themi për bërësit që po përdorim, dhe më pas, ju themi edhe mënyrat se ku mund t'i gjeni, se në base nga keni unë. Por gjithë se si, qofte me mishë e bulgur është propozimi ynë i dytë për ju sotë. Për të realizuar këtë recet, nuk është as pak e vështirë dhe nuk ju duhen shumë produkte, pavarësisht që shikoni një listë të madhe, sepse shumica e tyre janë erza. Ju duhet 300 gram mishi grirë viçi, ju duhet 150 gram bulgur, 30 gram buk e thërmuar, një thelpi hudhër, një qep, 2 kokra vezë, ju duhet majdanozi i thatë, që në këtë rast unë e rekomandoj shumë, më shumë të thartin se sa të njomin, ju duhet vaj vegetal për të bërë skuqen, si gjithmonë unë rekomandoj vetëm guston dhe asë një tjetër, krip, piper dhe rigon. Pra, këto janë përbërësit të cilet për të realizuar këtë recet, do ju nevojiten, realisht do ju nevojiten, sepse më besoni, kur ta realizoni, kur ti provoni, do kuptoni që keni bërë një pun të mirë, do knaqeni, se kjo është e bukura, pas i lodhe, është e realizon recetën, pasaj kur e konsumon, të ajo, okej, ja vlejti mundimi. Me gjitha të, për gjithë ju që në base tani e keni hapur ekranin të uaj dhe jeni duke në ndjekur dhe përpjus një vetën Albani me Florencë, që farë bëjnë sot? Në fakt në kemi realizuar në këto momente, qofte me bulgur dhe me mish, sigurisht, dhe kemi bërë biskotat më përpara të cilat janë me choco creme, edhe këto super të thjeshta. Por mos u shqetësoni nëse na keni humbur në transmitimin ton të drejt për drejt, sepse ne kemi menduar që të jemi kudo, mjafton që ju të keni dëshirë të gatuani me ne dhe të merrni për bazë ato çfarë ne propozojmë këtu. Mjafton të shkoni në faqen ton zyrtare në internet abcnews.al ose të keni aplikacionin që besoj e keni që të gjithë, sepse është aplikacioni më i mirë që mund të gjeni në treg sot për sot për të informuar, por edhe për të njohur me gjithçka që ndodh në televizionin ABC. Përveç kësaj, keni mundësi të shkoni në kanalin ton zyrtar në YouTube ABC News Albania. Aty i keni të gjitha recetat dhe gjithçka çfarë ndodh në program që nga ora 7 deri në orën 11. Dhe besoj që mjaftojnë, por nuk është vetëm kaq, se na kanë edhe në rrjetet sociale, edhe në Facebook dhe në Instagram. Atëre, qoftet po përfundojnë, përfunduan, edhe një tigan kemi për të hequr. Unë këtu përgatita një salcë që nuk e keni në recetë. Salcë kosi, dy lukos,
edhe vaj ulliri, asgjë tjetër edhe pak krip. Do t'i shtoj edhe pak majdanoz, meqense kemi pjesë për bërëse të recetës. Po. Edhe e shtron poshtë. Edhe do t'a shtroj poshtë. Ja do bim dhe ne një gjë kështu si shefat. Po jo, me, po ne nuk jemi shefa. Jo pra. Ne jemi ambisër. Do vendos qoftet në formën më të bukur të mundshme. A di cila është forma më e bukur e mundshme për mua? Po. Kapic, mbushë, ki bëllëk. Pastaj forma s'ka rëndësi fare. Ka që do vendos? Do t'i hedh pak majdanoz. Edhe një qik. Pritani. Piper. Edhe na bëft mirë. Do na bëj mirë që shkeme të, të afroj pak edhe biskota që lutem. E i jate kjanë edhe biskota të cilat unë po i afroj. E ngrejnë pak të, se do thëmë qendro. Pa qendro, ku do dhemi ne? Kanë bukurinë e tyre dhe ato. Jam dakord me ty. Dhe jate kjanë recetat e ditës e sotme. Po. Që të dyja, edhe qoftët për bulgur, edhe biskotat me choco krem. Super të thjeshta, super të shishme, dhe është mëkat të mos i bënim. Realisht, po, të lumshin duart. Faleminderit. Do shihemi nesër prap, po, me dy receta të tjera, të po, cilat më besoni do jenë të shkëlqyera në fund fundit si gjitha recetat që sjellim ne, apo jo. Po. Do shkojmë në publicitet dhe rikthehemi vetëm pas pak, do jemi te këndi i bisedave. Por as për të. E po se po, duhen hequr. Jo, s'ka gjë. Gjithsesi, sa s'ka ndodhur ndonjë kështu në shpërthim i madh, publicitet rikthehemi pas pak.